Mbytet në det modelja e njohur, rojat bregdetare i gjejnë trupin e zhveshur dhe të pajetë, ja çfarë zbuloi raporti para prak. Modelja e njohur ruse ka humbur jetën në moshën 35 vjeç. Kalina Federova, mediat e huaja bëjnë me dije se modelja u gjetë zhveshur dhe pajetë në det nga rojat bregdetare. Hetimi po vazhdon dhe sipas raportit shumë para prak gruaja e re u mbyt, ka thënë Enrico Lusu, zëvendës prokuror me qendrën në kryeqytetin e Sardenjës, Kaljari. Modelja kishte shkuar me pushime në një ishull të izoluar në Sardenjë fundjavën e kaluar, ku ka qenë e shoqëruar nga një tjetër person. Disa shishe alkoolu gjetën brenda mjetit lundrues të marrë me qira nga modelja. Sa kaq policia po vazhdon punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes.